Pikë së pari nuk është një fest, por nëse do t'ishte një fest, nuk do t'ishte festa e tyre, do t'ishte festa ime. Shikoj, më vjen keq, po mua nuk me lë kjo mbledhja intime e Candace-s të dëgjoj. Hey, what's this in this fishbowl? I said don't play with the remote. Hey, close the door. Were you born in a barn? Which one of you brought this goat? It's not a party, it's an intimate get together. Candace party, Candace party. Don't call it that, it's just a get together. Candace party, Candace party. We're talking I to the end and the T-I-N-A-T-E get together. What? I to the end and the T-I-N-A-T-E get together. That's right. Nuk është një fest. Ashtë për që... Për që minut, ku po shkon? Për në kuzhin! Festa Candies! Festa Candies! Alo? Candies? Plami! Candies, ti e? Nuk të të gjoj mirë! Qëfar është gjitha e o zhurm? Candies, apo për një fest? Jo, mamia, nuk është një fest, është një mbledhje intime! Festa Candies! Është fest.